E vendosur në periferi të qytetit të Shkodrës, por e braktisur nga të gjitha pushtetet që kanë kaluar në Shkodër. Po flasim për rrugën e Them Kazazi, në afërsi të prokurorisë dhe gjykatës së apelit në Shkodër. Prej më shumë se 20 viteve nuk ka ndërhyrë askush për të përmirësuar situatën, ndërsa problemi kryesor i banorëve është shtrimi i saj me asfalt. Problematike në gjithë stinët, në dimër e mbytur nga uji dhe në verë mbuluar nga pluhuri dhe gropat. Rruga skandal. Ty sa krivu, që me të thonë, një kja rrugë, s'ka unë kërëzorë. Aja është dhe për banorët në rralë parë, në vitë për gjithë shprejë, para është. Pa kush da që i kalën? Dim një të balë të dhëqë, dhe rëspluhën e qejtë soft e gjana, në kanalë, gjithë kilometret. Pak a shumë si me përsa di, se janë dhe nali, 30 vjetë ka. Këtë rrugën e maj menun që e maj 20 vjetë që e shkësho. Këtu kur vjetë dimri, mushet me ujë, as me qizma s'mund kalosh ma këto. Po bën vite që është kjo rrugë kështu. Po edhe verës është gropa, kalojnë makinat këtu. Premtimet e politikës nuk kanë munguar në asnjë fushatë elektorale për ndërtimin e kësaj rruge, ndërsa banorët shprehen të pafuqishëm edhe pas ankesave që kanë patur prej kohësh. Për çdo rrugë që janë fushatat. Me të thënë drejtë. Kush na dhen vesh marr burr si banorë si njerëz gjallë, më thon. Kan ardhur për vota, kan ardhur për vota, kan marr kan krypunin se po e bëjmë edhe marrën punën në vetë dhe shkojnë punë vetë, nuk duken më për këtë rrugë që më e bë. Kan hap këtë kanalin tash si mjet që kanë hap se ka qenë bllokuar me këtë. Periferia e qytetit të Shkodrës vuan më tepër për mungesë të investimeve, sidomos në infrastrukturë. E njëjta situatë paraqitet thuajse në të gjitha rrugët, sapo lëvizën pak nga qendra e qytetit të Shkodrës.